Po flasim se çfarë po ndodh me eksportet dhe përgjigja kryesore është rënja e euros. Do ta shohim edhe grafikisht, kemi marrë në analizë e sërinë e kursit këmbimit euro-lek në fund të muajit për 5 vitet dhe 11 muajt e fundit, pra që nga janari 2018. Aso kohë, kursi i këmbimit euro-lek fiksoi në nivelin e 133.24 lek, për zbritur më pas në 124, si shohim edhe nga trajektoria, vit pas viti duke qartë që ka pasur një tendencë rëndëse. Megjithatë, nga janari 2023 deri më sot që flasim, që kursi është 103, por për referencë kemi marrë shifrat e nëntorit në 101.92, është edhe rënja më drastike si në përqindje ashtu edhe në vlerë absolute e të gjithë periudhës së marrë në analizë, që kurse euro përdoret si valutë zyrtare e eurozonës e bashkimit europian. Zoti Zekja, shumë keni diskutuar për euron, shumë kërkoni për euron, por le ta nisim fillimisht nga dëmi, nga për justifikuar apo për të shfaqsuar arsyet pse ju flisni kaq shumë për euron. Sa është dëmi realisht kur e shohim nga 116 në 101.92? Po më thjesht shef se ai grafiku është krejt i qartë. Që nga 2018 çdo vit po ta marrim ka një rënje 3-4 deri në 6%. Kurse këtë vit ka 14%. Do të thotë që nuk është një rënje normale dhe një forcim i normal i euros dhe forcimi i lekut. Dhe normalisht, në qofë se leku do ishte kaq i fort, atëherë ka disa arsye. Normalisht do kishte... Investimet e huaja, turizmi, remitansët... Po, prapa, janë të gjitha... 300% eksport. Atëherë këto janë ato të dukshmet. Por gjitha hajnë diskutim. Tashi, investimet e huaja, ne e dim që një biznes, kur vjen me bën një investim në Shqipëri, 70% është lënë e parë, nuk janë euro. Marrim ndaç ndërtimin e aeroporteve, ndaç ndërtimi i këtyre parqeve fotovoltaike. 70% janë panele diellore, nuk janë euro. Ato përkthehen ekonomi në të ardhmen një tjetër, por si vlerë nuk janë euro. Remitancat. Qofse ne flasim për ato remitanca 100 euro, 200 euro që i sjellin familjeve, ato jam dakord. Por nëse ti më mëqun një emigrant që sjell 1 milion euro, i kapin 300.000 në makinë, 400.000 në avion, ato nuk janë remitanca, atë është diçka tjetër. Kështu që gjithë janë faktor me pikpyetëse. Por ajo çfarë është e rëndësishme është ato që deklaron dhe vetë Banka e Shqipërisë. Jashtë bankave janë 3.8 miliardë euro, të cilat nuk i kontrollon. Nuk po themi se janë të pista apo të pastra, por janë 3.8 miliardë që nuk qarkullojnë në sistemet bankare. Nga një studim që ka bën një kolegja juaj, rezulton që nga aprili 2022 dhe në aprilin e 2023, në pikat e çelëngjit janë këmbyrë mbi 8 miliard euro. Tashti kemi parasysh që GDP-ja është 16-17 miliard euro, 8 miliard euro janë këmbyrë, nuk po i vëmë emrin a janë të pastra në pista. Por fakti që këto nuk kontrollohen, nuk kalojnë në për sistemeve bankare, ku duhet kalojnë, do të thotë që çdo argument ka një pikpyetëse. Kështu që edhe parat që i thojnë janë të turizmit, kanë pikpyetëse, edhe remitancat kanë pikpyetëse. Edhe investimet e huaja kanë pikpyetëse. Shkakun kryesor nuk na thot asnjëri. Jo, do thoya vetëm një diçka për shtua. Po. Qershor, korrik, gusht, shtator, me gjysh me tetori, turizmi 1 milion, 2 milion, 3 milion, sa do të shtojnë. Doja me ditë nga statistika, po ta morëm për muajin dhjetor. A sa të ishte ajo? A mos do të thotë që është temperatura 40 gradë edhe janë shtrinj shëzlone... Janë pritëshmëri të tregut për remitancat, fakti që qeveria shqiptare ka mbajtur paran pashpërndarë dhe ka pas mungesë të lekut. Shumë e saktë kjo që thotë Filipi, sepse ne kemi pas rënjen, rënja ka fillu në mars. Një kohë që prezenca edhe remitancat, me ne dim se kur i sjellin parat emigrantët. Dhe turizmi dihet se kur vjen. Dhe në korrik, ne kemi pas rritje të euros, një kohë që duhet binte. Në shtator që duhet me ikjen e një pjesë të mirë të turistave, duhet të rritje i euro, një kohë që ra. Me fjalë janë, çdo gjë është një pikpyetëse, përderisa nuk kemi një analizë dhe një skaner të plotë, si nga Ministria e Financave, pashtu dhe nga Banka e Shqipërisë, ne nuk mund të gjemë se cilja shkaku. Ne vejmë veç pikpyetëse. Herë themi është fushata, herë themi parat e pista, herë themi turizmi, herë themi remitancat. Çdo argument që përdoret ka një pikpyetëse dhe nuk është bindës.
përderisa ai nuk kalon nëpër kanale zyrtare, përderisa nuk kalon transferta ime, kalon në me bank dhe kjo ka i bashkëngjitë dhe i bashkëngjitë një fature, çdo gjë tjetër është me pikpyetje. Por du të them që ne nëse bëjmë një transferim, ne nëse bëjmë edhe një tërheqje në bank nga paratë tona mbi 900 euro, ne duhet të përpilojmë një formular ku i pse po i merr dhe çfarë do paguash. Njëkohë që ti shkon pikat e çengjit mund të marrësh dhe mund të këmbesh pa rezultuar asnjë gjë sa duash. Me një fjalë, këtë e gjitha ajo, themi ajo trekanci, katërkanci Bermudeve që e si dush, por Banka e Shqipërisë e thot vetë, 3.8 miliard nuk administrojnë nga ne. Kështu që se kujt është, a është Ministrisë Financave, a është Bankës Shqipërisë, a është kuj organet tjere që kanë të drejt ta kontrolë këtë, ne nuk e dim. Por fakti është që një rënje prej 14% nuk është normale. Dhe po të marrim edhe vendet tjera të ngjashme me Shqipërinë, nuk ka ndonjë një rënje e tillë. Dhe ne mund të kishim, mund të ishte normale në momentin që euro pat një këmbim me dollarin, pat një këmbim të... Por me kalimin e krizës u normalizua dhe ka shku në nivele normale. Kështu që kjo është një fenomen i gjithë i shqiptar, të gjithë e dim, të gjithë flasim për tavolina, por ato që duhet të japin analizën dhe duhet përgjigjen për këtë punë, ato nuk flasin. Ju ndërkohë keni zhvilluar takime, ka qenë prezant Ministria e Financave për mbi të gjitha edhe Banka e Shqipërisë. Eksportuesit kanë bërë një kërkesë që dera është mbyllur, ju keni kërkuar kursin ta mbajmë fiks, ta mbajmë caktuar. Jo, nuk kemi kërkuar. Një nga kërkesat. Angelo, atëherë, ka një veçori kur shkon e bisedon, Filipi e din sepse kemi qenë bashkë. Kur shkon bisedon me institucionet shqiptare, është një diçka e çuditshme, sepse ato na thonë, na thoni ju se çfarë duhet bëjmë ne për ju që të shpëtoni. Një kohë që nuk është detyra jonë, nuk paguemi ne për të stabilizu situatën ekonomike. Nuk paguemi ne për të gjetë një vazhdueshmëri dhe një, themi, një grafik të sakt të rënjes së euros. Ata janë institucione të cilat janë nuk janë atë vogla, janë institucione me qindra nën punës. Dhe mas gjithë diskutive, na thoni ju që të bëjmë ne për ju. Okej, edhe këte e pranum që ne do bëjmë se biznesi do gjezë gjithër. Ne e kërkum dim të specialistët matë mirë shqiptarë, jo vetë që janë Shqipëri, por edhe jashtë, dhe bëjmë një studim si që thash parë, i cilin e kanë tavolinë, mjafton të ledzojnë dhe të venë në zbatim. Aty ka hapsira dhe ka mekanizma, si nga Ministria Financave, po ashtu dhe nga Bankën Shqipërisë, dhe ka mekanizma dhe duke bashkëvepruar me njëri tjetrin që mund të stabilizojnë këtë situatë dhe të mbrojnë këtë... Konkretisht, qëfar masa shka? Se për shumë, ka vëndet e cilat aplikojnë ti, nuk shkon do të kushti këmbimit, pa ka identitetit. Tani ka vëndet rajone cilat e kanë vendosur për eksportusit kurs për një periudhë kohë... Macedonia, Serbia. Fiks. Dhe kanë me ligjë. Ne kemi ligjë, ne kemi ndryshme. Atre ligjë. Qëfar e kushtën, po thash, nuk është vendosur ujin zjarë. Sepse shifrat të cilët janë në rami, ne këshëm deklaruar se mas thane për aty vite dhe arrinë 1 miliard e eksporte. Shumë larkë. Me këtë shifra që baset disa janë të kontestushme apo të pasakta apo mëllë viti, por jetë shkojmë 1 miliard, por nësë përkame mas e shqës miliardi eksporte. Pra, vendet e rajonit kanë subvencionime matë mdhaja. Biznesin nuk e shohim vetëm me miel, me vukusin e me miel, si baktin. Por e ushqenë, si ushqenë, me reforma, me masa. Në subvencione. Tani ma 30 vite, këto biznesë cilët i kanë dhënë, ndeshtatim, ndeshtakse, dhe kontributi, ndesh i fason vetë. Masë kujtëmë, masë shifë njësot. Por dhe i bimve mjekësore, kanë qenë shtresa, që fillimisht kanë qenë njerëzit që kishin shumë nevojë për punësim. Dhe për mas 30 viteve, këta njerëz i qenë më rrugë. Dhe nuk i thret, nuk i interesosh, dhe nuk ulesh me ta. Pra, ne kemi kërkuar që në base
se nuk e shkun në kuadër teknicentesh, me thonë, po zotë i në rumë, ne kemi nga në ajonë. Jo, studimi është në nivel teknicentesh, dhe ka zhidhja të. Jo, ne shkun me studimin tonë, ama unë kam caktuat, tre vetë, po morëm shemull, një ka Akademia Shkencave, një nga Universitetet Ekonomikë, një nga pëjthemi kutacionet të bankat, edhe po ullë nga përbalë, po thëna, bugjeti, GDP-ja, vendi, prodhimi, kena këtë mundësi. Atëre, aja u leverdis, a na leverdis kjo situatë që të shpetojmë, se ne nuk po kërkojmë, morëm nga spitalet, taksa pagusit, apo nga asistenca sociale që të na ushqej ne. Jo, mërë zëtëri, jo, ne po kërkojmë që të majmë bizneset dhe më shkojnë dhe të falemendimit. Dhe të morëm, ta morë lishin se ka Maqedonia dhe Serbia. Edhe të thëna, që po, për eksportusit, është një kurs, po të zonë, 110 lek. Nëse bim dhe akord, duke u pytur dhe pjesët dërmuse. Po se dhe funksionon, dhe pastaj euro një dhe shkoni të konvertoni të Banka Shqipëris. Po, Bankë Shqipëris. Dhe këtë kompensimin, mi disë kësaj, Bra Mëllur, këtë kompensimin, që nëse për shambull, do kem ben 100 milion euro në vit, dhe diferenca është 10 milion euro, po 20 milion euro, humi e kësaj, këdo futët në fondët rezerva, fondët e garancisë, janë shumë zhjonet e cilet ashtë e mundshme të krasitin, dhe këta, këto para, këto euro, juja u kanë dhonë në 30 vite, dhe apin vazhdimësi e sipër. Pra, është ajo mungesa e mortës seriosisht të problemit. Ju përmëndët një nga aspektet edhe qështën e kontrolit. Jo, po ju deshë e spekos e cilat janë mekanizmat. Me fjallë mekanizmat janë të shumët, ato i kanë. Atëherë, po thëmë Ministria Financeve, ne imi partner me shtetin. Dhe në momentin që ti po fiton, sepse me dhënat tuje nga këmbimi i euros të ke ullë borgjën publik, nga 75 në 60. Oke, me që ti po fiton, me kompenso mu humjen. Sa është humja? 14%. Nuk do avem 14%. Sa është mesatarja? Ti më kompensor. Kemi edhe një referencë në momentin që uri kanë qmimet lëndëve të para në bot ndërtuesit që ishin në tendera publik u kompensuan për rritjen e qmimet. Ato ishin, oke, ato ishin veç për kontratën shtetërore. Ideja që mund të shërbej si një referencë. Jo ndërtuesi, jo, jo, jo. Jo, ju lutëm për kompanjë publik. Ka morë shumë si këte. Në shpytoj. A e kompensojët, a pse? Po nuk kompensojët gjithë nërtuzit, kompensojët ato që kanë publike. Në atatë në cilët rada, në tendera. Oke, kurse, Banka Shqipëris, që bani vjetë? Nga 120 milion euro që e kishte fondin për blerin e eurove për depozitat, e qënë e 300 milion. Nuk e bani nga qefi, e bani nga presioni unë. Dhe kjo është një mekanizm që mund të përdorte. Po, qeveria që bani një gabim vjetë, si mas me jetë? Bleu eurobondin. Asë mund të mërë të eurobondin në tek Banka Shqipëris? Oke, këtë vit, prapë do dalin në trek. Do dalin në trek. Po pëse do të shkoj të amarin eurobondin me 5.9%, me 6%, jo të amarin tek Banka Shqipëris me 3.5 apo me 4. Pëse do të amarin? Nërkohë që ti e mërë borgjin tek Banka Shqipëris, Banka Shqipëris boshatis depozitin dhe ka mundësi të kontrolloj tregun. Mund të blej. Mekanizmet jam të shumë. Mekanizm tjetër, do t'japesh të ndimosh biznesin për një garanci sovrane? Pse të mos bashkunoj Ministria Financave me Bankën Shqipëris, me bankët e nivellit të dytë, për t'i dhanë një garanci të ngjashme me atë që dhanë pandemi, në oshta jo me interesa zero, po me interesa favorizuese 1.5%? Mekanizmet janë sa të duash, sepse ajo administratë e Bankën Shqipëris, që shumë e madhe në numër, për këto punësht. Gjitha e ministri me drejtori për politikat dhe me shumë drejtori për këto punë janë. Në qofë se ullën, këta janë propozinë që jajabim ne, që jemi biznes, po bëhemi financier, jemi ullë duke studiu vendet e huja, se si kanë vepru ato, që t'ja propozojmë Shqipëri, t'ja propozojmë Shqipëris tonë dhe Bankës Shqipëris. Një kohë që ato është detyrë atyre të bëjnë. Jo, interesant dhe shifra ti më në flinë. A kanë Maqedonia dhe Serbia të cilët kanë vendosur këtë kurs fix, a kanë rame sa ne? Jo, jo. Gjithësësi, ne kemi propozuar dhe një kurs hibrid, një kurs preferencial, që për eksportuesit të ketë një fash të mbrojtur, po themi, nga 115 dhe 125. Jo të bëjmë si që kanë Maqedonia, që e ka
kursin e fiksuar për gjithë kohën dhe një eksportues e din se sa do shesja të produkt. Mund të planifikoj vitën kohë. Për... Vitën kohë, por me që nuk duhet ashtu, të bëjmë një hibride, një fash hibride që është e mbrojtur. Me i fjalë, këto mekanizma ekzistojnë, këto mekanizma mund të përdorin, por mund të përdorin dhe veçmas, por mund të përdorin dhe në bashkëpunim me një tjetrin. Kështu që mjafton të ulen, të shohin studimin, të dëgjojnë biznesin dhe zgjidhjen e kanë aty. Por në qoftë se vazhdojnë, siç po bëhet tash që studimin nuk e merr parasysh, nuk i the për një studim që ti ma kërkove ti vet. Në për buxhetin dhe për paketën fiskale nuk konsultojmë biznesin, çfarë do dalin? Vitin tjetër do dalin një situatë e cila që ka rezultu gjithmonë, kur nuk është bënë në konsultim me grupin e interesit, nuk ka pas feedback mirë. Dhe kjo, ne do e shofim, thamë, qofë se nuk nërhyet, po e them prapë sot, si që kemi thamë në mars, qofë se nuk nërhyet, qofë se nuk merë kjo situatë seriozisht, dhe këto të dhënat të fundit të instatit, që nuk janë prapë, aq dramatike sa do jenë ato të dhjetorit, do shohim që në mars do kemi probleme shumë të mëdha ekonomike dhe sociale në Shqipëri. Në kontekst të kësaj referohemi kursit, paktën në publik perceptimi është që ka një vit të kuqe që është niveli 100 lekëve. Me kush e thotë atë? Raporti niveli psikologjik që do thotë që e patëm vetëm askush nuk e din atë. Askush nuk i vesh këto analistët e mëdhej dhe nuk po duhet të përmend edhe dalin thonë ky është ekuilibri i ri i erës. Kush e din ekuilibrin e ri të erës? Ja, çfarë dua të pyes është nëse ta zëm për publikun është 100 lekë via e kuqe, ekuilibri quajeni si të doni. Për ju kush do të jetë ai ajo via që ju do t'ju bëjt të detyroj të dilni në rrugë? Unë po të them, ne nëse erë nuk shkon 820 që nuk jemi fitim. Gjithë këto rënje, gjithë këto rënje, ne po i nxjerrim nga buxheti, nga buxheti jonë. Kashët e samorit. Po pra, Shqip, dhe çfarë do? Në kohë që këto para, tash ne po riprodhojmë, ka ndërmarrje që janë në minus dhe po shohin ato alternative tjera, o përgjysmojnë, ose po mjë ndërmarrjet. Por edhe që po mbjetojnë, janë në kushtë mbjetese, fjalë po riprodhojnë. Dhe çfarë do të thotë? Që ai 14% do ishte makineri, do ishte paga, do ishte investime, dhe do kishte zhvillim. Me fjalë, ky 14% nuk mund të themi që kjo është via kuqe. Nuk ka, ne gjithmonë thamë në pandemi, ma kesë si kash nuk mund të shkohet. Por shofim që pandemia ishte lule në krasi me këtë situatë. Po, pasë shenë lule pandemia. Kështu që nuk ka një vijë të kuqe me 1000. Ne, normalisht, ne nuk mund të shkojmë të klientët tanë, të kërkojmë me jep 14%, 17% rritje. Unë i druhëm. Sepse thot, ti është, po më thunjë një budalek, nuk ka lidhim as me Europën, as me atë plan biznesi. Unë e kam porosit këtë pantalon, e kam shit me ide që unë dojë prodhoj, po themi me x euro në Shqipëri. Ti më thu, do të x plus 3, nuk ka mundësi. Nuk shkojt e ti, shkojnë Macedoni, shkojnë Bangladesh, shkojnë Zbekistan. Nëse kemi u kontrata, kemi penalitet. Nëse nuk e banë. Më po e lem penalitet, si kur mos të ashtu. Ti nuk jemi atraktiv për atë dhe i momentin që ti i thu, unë kërkoj x plus 2 euro, thot nuk bëhat fjallë. Ne në fillim të vitit, kur fillojmë me bëjmë ato tratativat për kampionarën, ne flasim për cent, flasim për 10 cent, për 20 cent. Imaginat i thush, unë du një pantalon, po themi që nështë ta shqep me 5 euro, ti themi du 15%. Ke lujtë me nësot. Dhe ky është fakti që shumë firmat më dha, brende shumë të mira, po ikin nga Shqipëria. Unë mund t'i them emra, sepse nësë du të kërëj panikë. Por ka qytete të cilat jetojnë, po themi ndoshta 70-80% të manufakturës jetojnë me atë brend, furnizojnë gjithë. Dhe ato e din shumë mirë që herët apo vonë... Flasin për marka ndërkombëtare. Marka ndërkombëtare, po tjetër. Nuk mund ta them, thash. Nuk mund ta them, se s'duhet krijoj panik, por që gjithë manufakturat e din. Okay. Zoti Gjoka, një koment fundit edhe nga ju lidhje me çështjen e euros edhe sa ja muaj nuk ka vit kuqe, gjithmonë më thonë Filipi ka gojnë zahër, i thonë, për nuk e thamë, nëse nuk do merën masa dhe do vazhdoj, më sabit një kura shojmë edhe me 900, jo nimi, po dhe 900 euron, atër do jetë vonë kur kujtohen. Kjo nuk është për mua, si Filip, në analizën time që me nëjën, nuk është që justifikon prodhimi dhe eksporti, se për të këshë lidhë me 300% eksporti këshëm shku
3 miliard eksportet, që tjetë një këtë derege euro. Unë kam akoma besim, jam akoma optimist, se dhe pak ditë në nëjë nga festet e vitit ri, që ishala dhe zote që të marrë një këthes, të këthilohen, të këthilohet situata, dhe ne mos t'jemi ka shnemun, sepse e fillum biznesin nga zero, vujtim vitet e para, merë lek me fajte, që lek anëj, merë këtej, ba biznes, merë borxanëj, merë halës, merë tez, merë vlajt, konsolidum, i shpetum 97-ës luftës, i shpetum koronës pa në mytë, sepse falësot e jemi gjallë që i pjesë biznesit edhe me emërë, pa përmenër i ka shqytet shumëtit, dhe shpesojmë që janërë në asjelin fatë, dhe këthejmë edhe ne të shojmë pak ditë mira. Zëti Gjoka, Zëti Zekja, e falinderit shumë për pranin të uaj. Falinderit shumë dhe sukses me këtë emision. Falinderit edhe ju mi që ishit me ne këtë mbrëmi dhe të rëshimi sërish nesër në orën 20 me një tjetër temë.